Shteti mos do jep para prej buxhetit partive politike që të reklamohen në media. Kjo është njëra prej pikave të strategjisë që sot u shpalos në Komisionin për Parandalimin e Korrupsionit. Draft versioni i strategjisë kombëtare për parandalimin e korrupsionit dhe konfliktit të interesit për vitin 2020-2024 është dërguar në kuvend, ndërsa identifikohen 12 fusha me rrezik për korrupsion. Mes tyre për herë të parë janë edhe mediat, OIQ-t, ekologjia dhe bujqësia. Tash prej buxhetit po ndahen para për reklama për zgjedhje për partitë politike. Njëra prej masave që po e propozojmë është që këto para të ndërpriten. Kjo do të shkojë rënd, por ky është fillimi. Le të debatojnë dhe të japin argumentet e tyre. Në pyetje se sa lënd kanë hetuar deri më tani, kryetaria tha se nuk e di përmendësh dhe se në mas do të publikohet raporti vjetor. Përmend që nuk di asgjë, nëse ju duhet statistik, duhet t'i nxjerrim. Duhet deri në mars të delë edhe raporti vjetor që duhet ta dërgojmë deri në kuvend, ashtu që do të publikohen. Vajza e antarës Sofka Pejkovska-Dojqinovska është punësuar në misionin e përhershëm të Bashkimit Evropian në Bruksel. U pyet se a është kjo nepotizëm. Nuk do të ishte e mençur unë të flasë se si është bërë konkursi për punësim, atë mund të thotë sekretariati, ndërsa unë nuk di ku e shohë nepotizmin nga kjo pozitë ku jam. Unë 20 vite punoj në institucione shtetërore, vërtet nuk e di, interesant është kur hapen kështu temat të prekshme, unë e kam të pas të ndërgjegjen. Kryetarja Komisionit Biljana Ivanovska tha se është biseduar dje për këtë gjë, dhe se do të shqyrtojnë rastin se a ka pasur ndikim antarja për punësimin e vajzës së saj në misionin e përhershëm të Bashkimit Evropian në Bruksel.